kujton nga momentet e para, vuajt e shumë për t'i thënë Arlindës tënde të dashur që e kishe zgjedhur për gruan e jetës? Për të vujt, nuk kam vujt se isha i ri dhe... Po themi atëre ishim edhe delirant, si thënë. Kishim tendencën për ta shprehur shumë shpejt atë që po. Ajo që ishte e vështirë, se kjo ishte në shkollë të mesme. Atëherë ishte e vogël dhe natyrshëm nuk kuptonte shumë gjëra. Unë isha në shkollë të lartë të Ministrisë së Brendshme atë asaj kohe. Dhe kuptohet se mash dasht, si më thënë, të arris ta mësoj. Është bukur kështu dhe kjo shprehje e kam rritur, o të kam rritur me këto duar. Po se ishte e vogël, kuptohet. Dhe shumë gjëra si kuptonte, duke i qartë se pëlqeshim, po nuk... Ty kjo të bënte të ndjeshe i fort dhe i përgjesh shumë që... E përveç se i përgëdhelur në sedër. Jo të dyja bashkë. E kam kuptuar shpesh se kam bëj me një njeri të mirë, një njeri që sa po ka filluar të kuptoj shumë gjëra në jetë, kuptohet, unë isha më i rritur, më i njohur me shumë ambiente, me shumë pengesa, histori në jetë dhe mendoj se kemi kalu mirë, ka qenë një periudhë kalimtare shumë domethënëse, që kur e kujtojmë tashi, dhe thëmë të drejtë ndihemi mirë të dy, të dy kemi arrit me sukses të kapërcem. Dhe fakti që pas tre vjetës ne u fejuam, pas taj u martuam, të regonë se kemi ditur të gjemi këtë librin e duhur mes njëri tjetrit, duke pasë prasysh edhe faktorin krahinor, që është dhe ne kemi specifik përveç problemit krahinor, në dhe kemi dhe problemit gërshëtuar problemin fetar. Se unë jam katolik dhe kjo është misimane për nga feja. Gjo që në fakt mes nesh nuk ka qenë diskutim në njëherë, por në ambjetet të familjare tonët është diskutuar. Por ndoshta s'ka përbërë pëngesë serioze. Nuk ka qenë pëngesë. Pa kemi gjetë një ekuilibër të kënaqshëm.